Nuk mund ndalet ky biznes kriminal sepse kumbarët e tij janë në polici, janë dhe në qeveri. Edhe në rastin e pak ditëve më parë, ishte pala italiane që solli informacionin dhe zbuloi të gjithë mekanizmin e grupin që u dhiqej nga shefi policisë i Vlorës. Autoritetet tona nuk kishin nga t'ja mbanin dhe sigurisht u detyruan të ndërhynin. Mirë po, trafiku i drogës me avion vazhdon sërisht, derisa të zbulohet dhe të ndalohet për fat keq nga policitë e vendeve fqinje. Trafiku i drogës do të vazhdoj sigurisht sepse është rezultat i kanabizimit të vendit në çdo fshat dhe në çdo cep. Biznesi trafiku të drogës pritet të ketë rritjet më teshme, sidomos në jug të vendit, tani që zyrtarisht kjo zonë i kaloi për administrim Kogjo-Kokdhimës me dekret të veçantë të Edi Ramës. Çfarë mund presin tjetër ky popull kur trafiku është dhe trafikanti është kthyer në model nga Edi Rama? Kur trafikantët janë futur prej tij në parlament, kur trafikantët janë bërë kryetar bashkish, kanë kapur postet kyçe në administratë. Ky fenomen shkatrues për vendin dhe për qytetarët është dëshmi e krimit të lidhur me pushtetin dhe e pushtetit të lidhur me krimin. Partia Demokratike nuk do të pajtohet asnjë minutë me këtë kriminalizim, me kthimin e vendit në Republikë të Drogës. Ne bashkë me qytetarët do të ndalim këtë ortakri të qeverisjes me krimin,